Rikthehemi në ditar, ndalemi tek të tjera zhvillimet e ditës. Dua të përshëndes me njëherë Lirin Mehmetaj, gazetari, i cili na bashkohet në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Lirin, faleminderit që gjete pak minuta për të na u bashkuar në këtë bisedë. Gratë. Fokusin do ta vendosim tek vizita apo rikthimi i Miroslav Lajçak në Prishtinë, por më lejo të ndalem konkretisht tek ajo çfarë ka deklaruar Lajçak në takim pas takimit me zëvendës kryeministrin e Kosovës Besnik Bislimi, ku Lajçaku bëri thirrje palëve që të nisim me zbatimin e marrëveshjes bazë, pasi siç tha, një gjë e tillë është në interesin e të gjithëve. E rikthem fjalën e tij. Long list of issues that kemi një listë gjatë të çështjeve për të cilat kemi diskutuar. Por më rëndësishme është zbatimi i marrëveshjes bazë. Është në interesin e të gjithëve që të shohim përparim më të shpejtë në këtë drejtim. Kjo është marrëveshja më e mirë që mund të siguronin Kosova dhe Serbia. Jam shumë i sigurt për këtë. Nëse do të kishte marrëveshje më të mirë, ajo do të ishte propozuar. Prandaj është në interesin e të gjithëve që të nisin zbatimin e saj. Me këtë marrëveshje ne kemi përgjigjen në pyetjet se si, çfarë të bëjmë dhe si ta bëjmë. E vetmja pyetje që mbetet është se kur, dhe unë pyes, pse të presim? Kjo marrëveshje është e mirë dhe duhet të nisë së zbatuari. This agreement is good, so we need to start implementation. Sa i përket dinarit, e di që kemi pasur takime javën e kaluar në nivel ekspertësh në Bruxelles. Takimi ishte konstruktiv dhe arritën të gjenin përgjigje për disa pyetje, por janë disa pyetje që shkojnë për te mandatit të këtyre ekspertëve. Dhe i kemi diskutuar këtë çështje me Bislimin. Komunikimi ynë do të vazhdojë dhe planifikoj të organizoj një takim të ri në ditën e vijim në nivelin e krye negociatorëve. Reason of my visit to Pristina today. Lirim, keni qenë jo pak kritik për këtë rikthim të Lajçakut në Prishtinë. Çfarë ju bezdisi së pari nga lajmi se do të rikthehej në Prishtinë? Jo, këto kë e bën këtë shuttle diplomacy që i thonë edhe vazhdimisht u thonë, po sa i përket kësaj çështje së dinarit, për cilën erdhi tani, isha kritik për arsyen se Besnik Bislimi, zëvendës kryeministri i Kosovës dhe shefi i grupit negociator Kosovës në Bruxelles, u pati zotuar publikisht se për dinarin s'ka çfarë diskuton me Lajçakun, as me palët serbe, sepse ai është vendim i institucioneve sovrane të shtetit të Kosovës. Dhe vetëm një javë pas këtij zotimi publik, ai pranon të diskutoj dhe të trajtoj çështjen e dinarit si një problem politik i cili duhet të zgjidhet në dialog. E për më tepër, siç na njoftoi Lajçak pas takimit, po aranxhohet edhe një takim i radhës në mes të Bislimit e Petar Petkoviçit, që është shef i grupit negociator të Serbisë në Bruxelles. Pra, këta përveç se diskutojnë një vendim të institucioneve të Kosovës me Bashkimin Evropian, kur paraprakisht thonë se nuk do të ndodhë, pranojnë ta diskutojnë tash edhe me shtetin e Serbisë. Tani një vendim të Bankës Qendrore të Kosovës, se ne këtë e kemi diskutuar vazhdimisht në A2, pra që është një institucion i pavarur, ta diskutosh me Serbinë në Bruxelles, atëherë ajtë të diskutojmë edhe çështjet e shqiptarëve të Luginës Preshevës, pasivizimin e adresave, gjuhën, simboleve të tjerë. Ajo po dihet që nuk ndodh, mirë po këto shesus është fakti pa qëndrueshmëria e deklarimeve të institucioneve dhe zyrtarëve të Kosovës. Pra, kur del kështu bluff dhe mashtrues brenda 7 ditësh, atëherë si është mundur që ne të trajtojmë deklarata tjera të radhës të zotëri Besnik Bislimit apo edhe të vet Kurtit? Edhe një gjë duhet ta kemi parasysh, duhet vendoset një standard. Nëse vendimi për dinarin ishte një vendim sovran, atëherë çfarë është vendimi për ta diskutuar këtë çështje në dialog? A është jo sovranitet? Pra, ty japim emër gjëra sepse kështu po navigojmë në për një farë terreni pa platformë. Dakor, po kjo nuk është pjesë e dialogut. Kërë nuk e dimë të ashtë teta dhe gënjeshtra.